Përshëndetje. Good afternoon. Yes, mirë mbrëmje gjithëve. Deri tashmë janë 3 raste të cilat i përkojnë kriterëve të OBSH-s, të cilët kanë nivellet të larta të disa enzimave. Megjithatë, këto nuk ishin raste serioze. Njëri rast ishte asimptomatik. To ishin me të vërtet, çfarë do t'i quanim ne raste probabil, dhe jo raste serioze të këtij lloj hepatiti. A ka raportuar Greqia në Organizatën Botërore të Shëndetësisë? Në organizmat përkatës për prezencë apo për konfirmim të hepatitit akut? Rasti me këtë hepatit është se ne nuk e dim agentin infektues përgjegjës dhe OBSH-ja dhe referenca e saj thot se vetëm mund të raportojmë ato çfarë mund të quajmë raste probable, por jo të konfirmuara. Ndaj dhe mënyra se si, nga ana epidemiologike, se si po e gjurmojmë këtë hepatit në botë, është paksa çfarë ne mund ta quajmë jo të zakont, dhe përkufizimi mund të ketë shumë raste dhe përkufizime të hepatitit. Dhe ne vërtet patëm 3 raste që futen në rastet probabël, si kategorizim, por nuk ka ende një përkufizim të rasteve të konfirmuara. Dhe nuk ka pikërisht, janë raste të cilat janë me simptoma jo të dukshme dhe me raste të cilat ishin asimptomatike. E kuptoj. Doktor, detaje duam, këto 3 raste, bëhet fjalë për fëmijë të çfarë grup moshave, çfarë simptoma kanë pasur me që janë pak raste, kemi mundësi ti përshkruajmë pak a shumë, dhe si janë pikasur ato, përsa kohë nuk kanë qenë shumë të agravuara me, me pasoja të rënda, si janë pikasur ato nga sistemi shëndetësor? Ne u përpoqëm që të hetonim rastet që nga janari, ku patëm një rast me përkufizim si pas OBSH-s dhe e pam pikërisht me analizë retrospektive. Nuk ishin pikërisht raste të rënda që ndodhin, do kërkoheshin të shpiheshin në spital ose të kishte një rrezik jete, por ishte një hetim epidemiologjik në retrospektiv ku shikoheshin rastet që i përkistin përkufizimeve që ne e dinim. Fëmijët kishin probleme të vogla gastrointestinale, pra të stomakut dhe të zorve të brëndshme, atë çfarë ne themi pikërisht një farë temperature të trupit, dhe dy prej tyre kërkonin pikërisht vetëm një hospitalizim të pakët në sasi dite. Çfarë moshash, çfarë grup moshash pak a shumë? 3 rastet? Të gjithë ishin më pak se 10 vjeç. Më pak se 10 vjeç. Po, në qoftë se kanë qenë shumë raste me simptoma të lehta, pse keni dyshuar ose pse këto janë raste probabël për hepatit akut dhe jo një hepatit normal i zakonshëm nga ato që ne njohim të paktën deri tani? Përkufizimi i OBSH-s thot që nëse ne gjejmë transaminaza, pikërisht që janë enzimat që janë në gjak për më shumë se 500 njësi, atëre duhet ta hetojmë nëse fëmia është i infektuar me ndonjë nga viruset normale të hepatitit, pra këta fëmijë u hetuan për të gjitha tipet e hepatitit dhe dolëm në përfundimin që nuk kishin asnjë prej këtyre viruseve, ndaj duke bërë përjashtimin, ata i përkistin pikërisht këtij përkufizimi të OBSH-s. E kuptoj. Po ndërkohë, në këtë hetim që keni bërë për këto 3 raste dhe që ka rezultuar që nuk kanë qenë të infektuar me asnjë nga viruset e njohura të hepatitit,
ka rezultuar në një virus tjetër prezent në organizmin e tyre, SARS-CoV-2-shi, apo adenoviruset që po përfliten si shkaktar të këtij hepatiti akut? Nuk, asnjë lloj virusi tjetër nuk është izoluar nga i gjithë hetimi që kemi bërë. Pra, nuk ka një agent probabil në këto simptoma. Nuk kemi qenë në gjendje që të identifikojmë arsyen e inflamacionit pra fryrjes së mëlçisë. E kuptoj. Ndërkohë ju jeni në monitorim, besoj. A ka alarma, ka angst si në popullsi tek popullsia në Greqi apo qoftë komuniteti i mjekëve? Jeni besoj gjithkohës në kontakt me organizatën botërore të shëndetësisë, institucionet e tjera që ju udhëzojnë, si ti trajtoni rastet që mund të shfaqen? Si që thash, fëmijët, pra që sëmundja rezulton vetë, pra nuk ka një proces të veçantë për këto raste, ende jemi në monitorim për të parë nëse do të ketë raste të tjera të mundshme, dhe po ndjekim së bashku me komunitetin ndërkombëtar, ku duket se ka një rënje të numrit të rasteve në Mbretërinë e Bashkuar, që ka qenë pikërisht zona ku shumica e rasteve të hetuara ka ndodhur, dhe që u identifikuan pikërisht fëmijët me simptomat e tilla. Dhe ne për momentin besojmë se situata është ndoshta duke, pra incidenca është duke ulur. Dhe do të ketë pikërisht një rënje të rasteve në të gjithë botën. E kuptoj. Personalisht, jeni shqetësuar dhe çfarë shikoni tek atmosfera në përgjithësi e njerëzve? A janë ata të shqetësuar dhe a duhet të shqetësohen sipas jush? Shumica e njerëzve sigurisht janë të shqetësuar. Dhe kur ka të bëj me një sëmundje vdekjeprurëse që të prek fëmijët, sigurisht është normale që prindrit të jenë të shqetësuar. Megjithatë, duhet ta sqarojmë se që hipoteza më e madhe që ne po shikojmë është një efekt anësor i një sëmundje të zakonshme, dhe numri i rasteve në të gjithë botën është shumë i vogël. Prandaj duhet të jetë një event i rrallë dhe që nuk duket se fëmijët në të gjithë botën nuk ishin të lidhur fare me njëri tjetrin, pra që një fëmijë t'ia transmetoi një fëmijë tjetër. Një tjetër, tjetër. Do të thënë ai shfaqet në mënyrë spontane tek dikush në një vend në distancë nga dikush tjetër. Doktor Magjërkini, unë të falenderoj shumë për informacionin. Nëse ju keni kohë dhe nuk jeni në orar të punës, do të dëshiroja të qëndronit me ne ndërkohë që unë bëj bisedën me epidemiologun shqiptar në studio, është doktor Ilir Ali Mehmeti.